Dy dit pasi mori në dorëzim dosjen që e një me shkeljet e ti dhe të dhëndrit për privatizimin e ish kompleksit sportiv Partizani, Sali Berisha doli para medjave për të mohuar gjithçka dhe për të vënë në qendër të sulmeve prokurorët e SPAK. Kemi të bëjmë me një dacibao, dufet dhe urrejtjet e projt psiqik të Edi Rams, ligësin e ti shpirtrore dhe të skapizde, shalatar Miran. Për gati 2 orë, Berisha foli në mbrojtje të dhëndrit duke thënë se nuk ka marrë as 10% të pronave që meriton dhe duke mohuar që ka ndryshuar ligjet për të favorizuar Jamar Bërmaltezin. Aludojnë ndaj meje në mënyrë groteske se unë reformën e pronësisë dhe reformat të tjera themelore, amendimin e ligjit të kthimit kompensimit pronave, përdorimin e letrave me vlerë, i paskem nërmarë për favorizuar dhëndrin tim pronar, i cili e vërteta është se nga pronat e ti nuk ka marë as 10% të asaj që i takoj. Zgjatjen e fatit të dorëzimit të dokumenteve nga ish pronarët që përmendët në dosje, Berisha e pranon, por thotë se nuk është i vetmi që e ka bërë. Po i pyes këta mender zyrtar, po fatos nano, që para meje kishte zgjatur jo me një, po me 2 vite, a fatin e në këtë ligj e bëri këtë për dhëndrin tim. Edhe faktin që kushëriri dhëndrit të ti ka qenë inspektor për një ankesë të dorëzuar në kryeministri, aso kohë për çështjen e ish kompleksit Partizani, sipas Berishës, nuk është në konflikt interesi. Rasti i Kadiut, kushëriri të Abi Maltezit. Unë s'kam patur asnjë djeni, kur në kurës, sepse natyrisht s'do mund të shkon të kur. Por prap, s'ka patur zero pasoj, sepse ka qenë dhe inspektori tjetër, dhe asnjë nga gjetjet e tyre nuk është kundërshtuar dot. Por ndonë se u braktis nga demokratët, kur mbrëmje në shtunës oficerët e policisë i shkua në seli për t'i komunikuar masën e sigurisë, njëtë si menon gradën, edhe çështjen e drejtësisë Berisha parelemron se nuk do të përballet vetëm, por do të përfshijë edhe partinë. Kjo është pjesë e betejës, si do më lëta, jepin betejë, ata do më lëdhin për betejën, si më lëdhin për këtë punë. Shmangin që i bëri oficerëve të policisë për të firmosur njohjen me masën e sigurisë detyrim pareqitje dhe bllokimin e pasaportës, Berisha argumentoi me qendrimin se SPAK duhet i kërkoj autorizim kuvendit.